pyetje. Ktu vim pikërisht. Pikërisht. Ishte shumë e bukur, ishte shumë i bukur ky bashkëbisedimi juaj sepse tani po bëj syzyshun. Tani do të vesh nota. Po, ktu vim ke konkluzioni. Zysh ke vetëm këtu po. Ktu vim ke jam më e vjetra. Okej. Këtu vim ke konkluzioni që pse Shqipëria është këtu. Pra, sepse ka të, neve jemi ende në kontekstin në konceptin edhe rajonal dhe global. Në konceptin e pranimit, e diskutimit, e edukimit për këtë çështje, për këtë kaos, ne jemi shoqëri ende e virgjër, që do të thotë nuk e çojmë në mend që mund të ndodhi dhe kjo. E virgjër apo primitive, Nora? Doja ta lija të moderuar për të mos ta quar ke primitivizmi, po për të pranuar... Do të përdorte terma konservatorizmi? Duke pranuar të gjithë që të mos ndiheshin të diskriminuar. Pra, është një shoqëri që nuk ka kulturë, për fatin e keq, që vlerëson bardhë dhe zi. Do me thënë, ne Europë jemi më të pakulturuar i thua. Ne momentin e kemi, gjithë kauza ose gjithë çështja, mendoj unë në Shqipëri, është familia dhe fëmia. Nëse faktojmë kulturën vetëm ke kjo pika, nëse pranojmë vetëm jo, po flasim për këtë tematik, nuk po flasim për kulturën që kemi në zakonet, në vetë gjithmonë në këtë pjesë. Andajmë kulturën duke patur parasysh që në kontekstin që po diskutojmë, ti vëm pikën is, sepse në të kundërt, nëse do vazhdonim të diskutonim me rraf shumë të gjata, atëherë ne nuk do përfundonim dot kur, shëndet dhe do bëj një analizë shumë më e thelluar. Kjo gjë na ka çuar që ne kulturalisht të ta shohim këtë gjë me frikë, ankth dhe panik. Frika, ankthi, panika, paniku, mosdia na ka pranuar kulturalisht që ajo gjyshja që nuk ka fare modelin e gjyshes të dalë dhe të shaj me të gjitha llojet e fjalëve dhe neve ngrim si shoqëri, por ndërkohë nuk e kuptojmë ku është problemi i kësaj qasje si rezultat i moskuptimit të asaj çfarë po ndodh me ndryshimin e shoqërisë. Nga ana tjetër, ne pranojmë që ke gjyshja, mund të shkojmë të gjithë dhe të kemi telefonin përpara të mos flasim me zgjyshen dhe të shohim TikTok, por nuk pranojmë nëse në atë familje ka një dhunë të jashtëzakonshme dhe këtë dhunë nuk duhet ta marrë vesh vetëm muret e shtëpisë sepse po e mori vesh komshiu, ne duhet të dalim. Pra jemi një fasadë që për patin ton të keq, kemi frik nga i ndryshmi dhe kur na deli ndryshmi, themi, e gjetëm armiku, ky është armiku, ky është problemi. Ky është problemi. E kuptoj.